Nderuar drejtuese seancës, gjatë takimeve që kemi pasur në këto tre muajt nxeta, do t'ju kërkoje që seancën e ardhshme të bëjmë një akt normativ për faljen e disa gjobave që janë vënë gjatë periudhës pandemisë. Që do të thotë, janë marrë masa ku pezullohen lejet e drejtimit në tre vite, kur ka shkelur orarin e orës policore, ose më sakt mbylljes kufizimeve që janë caktuar nga Komiteti Ekspertëve të COVID-19. Dëruar koleg, vendi ynë kaloi një situatë shumë vështirë dhe po aq të panjohur. Do t'ju lutesha që të bashkohemi të gjithë bashkë dhe seancën e ardhshme të miratojmë faljen e këtyre masave që janë marrë. Pasi tre vite, një krye familjar që mund të ketë gabuar, që ka dalë, e ka pasur në 8 orarin, ka dalë 8:30 ose për një hall ose për një tjetër dhe nuk ka gjetur dakordsinë e policit aty, do t'ju lutesha, bëjmë i gjithë bashkë dhe ta bëjmë këtë të mirë dhe t'ja heqim lakun nga fyti, pasi 3 vite ai duhet ushqej familjen, 3 vite ai duhet çojë nënën e smur në spital, 3 vite duhet çojë fëmijën në shkollë, 3 vite ai ndoshta duhet punojë me atë makinë dhe të shkojë të ushqej kalamajt, kështu që zoti Balla, do t'ju lutesha që ta merrni në konsiderat si grupi Partisë Socialiste dhe unë do punoj fort që pjesa opozitës na bashkohet te kjo nismë. Faleminderit. Faleminderit zoti Valteri. Atëherë kalojmë në fillimin e diskutimit të çështjeve të rendit ditës, miratimi procesverbalit të seancës plenare të datës 23 mars 2021. Procesverbalin e seancës së kaluar e keni marrë elektronikisht. Ka ndonjë deputet ose deputete vërejtje për të? Nëse nuk ka, procesverbali konsiderohet i miratuar. Njoftime. Nga Këshilli i Ministrave është depozituar një projekt ligj, 12 akte normative dhe një vendim për propozim kandidature. Nga deputetët është depozituar një projekt ligj. Nga institucione që raportojnë në Kuvendin e Shqipërisë, kanë depozituar raportin vjetor 13 institucione. Nga Presidenti i Republikës janë depozituar 12 dekrete për ishqyrtim ligji, dy për të cilave i kemi në rendin e ditës. Materialet i keni në sistemin elektronik të votimit në sallë dhe në faqen e kuvendit. Gjithashtu të nderuar kolegë dhe kolegje, dua të ndaj me ju njoftime të tjera. Ju njoftoj se di umblodh konferenca e kryetarve e cila miratoj me mirëkuptim programin e punës dhe kalendarin për periudhën në vijim. Edhe këto dokumente i keni në sistemin elektronik edhe këtu në sallë. Gjithashtu janë publikuar edhe në faqen e kuvendit. Çdo person i interesuar, deputeta o deputete, por dhe përfaqësues të shoqërisë civile, të grupeve të interesit, ftohen të vizitojnë faqen e kuvendit për të njohur me kalendarin dhe programin e punës dhe me ligjet e depozituara. Gjithashtu ju njoftoj se në kuvend janë krijuar dy vakanca si pasojë ndarjes nga jeta të deputetit Bashkim Fino, si dhe të dorëheqjes nga mandati i deputetit të zotit Tom Doshi. Kuvendi bazuar në nenin 164.1 të kodit zgjedhor, njofton Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për krijimin e vakancave. Gjithashtu ju njoftoj se bazuar në nenin 112 të rregullores, një grup deputetësh kanë paraqitur kërkesë për shkarkimin nga detyra të Presidentit të Republikës. Kërkesa bazohet në nenin 112 të rregullores së kuvendit dhe i njoftohet seancës plenare dhe Presidentit të Republikës. Këto ishin edhe për njoftimet. Zoti Balla ka kërkuar fjalën.